Dyrën. Si ishte zhiti, ishte puqe. Ishte puqe. Dy ditë do shikojnë aty dy ditë. Dy ditë, atë da tregosh, e. Tregosh se di lenci këta më atë. Ata me dy ditë, ata me dy ditë. Do tregoj për mua, mund ta dhash 20 që nikim janë. A pas mos më mban mend. Mos trego. Ishte rëmuja. Mos ul bazart, mos. Mos ul bazart. Ju prish makina njerës ose besë, ande nga veriu e kuptën. Dollën dy vlezër, do t'i njerë i kishë punuar në Greqi dhe mërë të vesh nga makinat, ja reguluan asaj në dritën sytë ora, tete natës, po e rësoj. U gëzua e që unë des makina ishe gati për rukë, ta unë e di qarë do një këtu në mes të mali, ta do t'ja u le nga njerës të dyve i ta këtyre. Hmm. Po tha, do vini dhe këto, tha dhe ju nëzirë dy prezervativa, ja u burë, qanë këto i ta njeri nga ta dhe, ta për nëjë shtatë zanitë pa dëshiruar, ta nëjë së mundi e kupto. Ju burë nga i klep të dyve, e qiu dhe i mafë, e qiu dhe i vogli, nëzi maqinën a iku, në bas tre ditë është i do të vlaj vogli ti të madhit. E me plasi kari mua, nda që të metet me bare, nda që mos metet, unë do të ajtë se më betë qura. Ishin vena, po, pa i jetë.